Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Udhëheqësit e Bashkimit Evropian dështuan sërish për të arritur një marrëveshje në dialogun e mbështetur prej tyre për normalizimin e raporteve me Serbisë dhe Kosovës. Kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Serbisë Aleksandar Vučić patën bisedime të veçuara me udhëheqësit e Francës, Gjermanisë dhe Italisë në Bruksel. I ngarkuari i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Josep Borrell tha se u parashtrua propozimi për të kapërcyer ngërçin e krijuar lidhur me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës. Për fat keq, palët nuk janë të gatshme të bien dakord pa para kushte, që janë të papranueshme për palën tjetër, deklaroi Josep Borrell. Pas takimit me kryeministin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, kryeministri i Italisë Giorgia Meloni në një deklaratë për mediat ka thënë se Franca dhe Gjermania po mundohen që të bëjnë hapa përpara sa i përket dialogut. Sipas saj, ju është kërkuar Albin Kurti dhe Vučićit që të ndërmarrin hapa konkret lidhur me zbatimin e marrëveshjeve të arritura gjatë viteve të kaluara dhe gjatë muajve të fundit. Abbiamo chiesto a entrambi i leader di fare dei passi in avanti rispetto all'implementazione dei documenti e degli accordi che insieme sono stati redatti negli scorsi anni e negli scorsi mesi. Vedremo come va nel corso della giornata, speriamo di fare qualche passo in avanti. Po përpiqemi të bëjmë hapa përpara. Dhe u kemi kërkuar të dy liderve të ndërmarrin hapa përpara në lidhje me zbatimin e dokumenteve dhe marrëveshjeve të artuara së bashku në vitet e kaluara dhe në muajt e kaluar. Do të shohim se si do të shkojë gjatë ditës. Shpresojmë të bëjmë disa hapa përpara, deklaroi Meloni. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama përgëzoi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për pranimin e propozimit të Bashkimit Evropian për planin e ri për asociacionin e komunave me shumicë serbe përmes instrumentave të vetë menaxhimit si një kuadër për negociatat vijuese. Kreu i qeverisë shqiptare tha se kjo është një pikë e vërtet kyçe, ndërsa shton se udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë duhet të tregojnë leadership dhe të punojnë ngushtësisht pas një vonesë të mëtejshme me aleatët perëndimor të rajonit dhe për të zbatuar më njëherë marrëveshjen bazë mbi normalizimin e marrëdhënieve. Prishtina dhe Beogradi bëjnë përgjegjes njëri tjetrin për dështimin e raundit të radhës e bisedimeve me liderët e BE-s. Nga qeveria në Kosovë thuhet se pavarësisht ofertës zemërgjërë të kryeministrit Kurti, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić refuzoi ta nënshkruajë marrëveshjen me Kosovën. Vučić u përgjigj nga ana e tij se është i gatshëm të nënshkruajë çfarëdo që dëshironi përveç pranisë së Kosovës në OKB dhe çështjeve që kanë të bëjnë me pavarësinë e Kosovës. Prishtina insiston që Beogradi të bëjë hapin e parë për të njohur pavarësinë zyrtarisht të saj, ndërsa Beogradi kërkon fillimisht realizimin e akordit për krijimin e asociacionit të 10 komunave me shumicë të popullsisë serbe në veri të Kosovës. Kryetari i Kuvendit i Kosovës, Glauk Konjufsa, thot se në parim oferta e re propozuar nga Bashkimi Evropian për asociacionin e komunave me shumicë serbe është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Në edicionin special të Klan Kosovës ai theksoi se projekti i ri BE-s për asociacionin është ndryshe. Pas drafti qënë e posh, po nuk ke mujta me analizu thëllësisht, sepse më njëherë kryeministri prej atje vazhdojnë dhe nuk mujta me analizu me në detaje, po qeveria me siguri. Po unë se përfaqësu si parlamentit ju, ishte që janë mundu me shkru në frymën anë përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Kjo është ka që mund të tëmë. Mali Zi refuzon të ekstradoj një shteta serb drejt Kosovës. Ministri i Drejtësisë Marko Kovač blokoi ekstradimin e 61 vjeçarit Momčilo Vukotić, si dyshuar për krime lufte në territorin e PE-s në vitin 1999. Sipas saj, kushtet ligjore për ekstradim janë plotësuar, por ministri Kovač e refuzoi ekstradimin e tij pasi mendon se është shkelur Konvente Europiane për të drejtat e njeriut. Vukotić u arrestua më 25 shtator dhe ndaj tij u caktua masa e para burgimit të ekstradues. Ai kërkoi nga Interpoli përmes Omnikut, misionit të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, në ndyshimin për krime lufte ndaj popullatës civile. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.